Brëmja qëndrimit e kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli në prizën, a i ka dhe një intervist ekskluzive për radiotelevizionin Besa, ku me këtë rast në mes tjera shka theksuar se synimi parësor i Partisë Demokratike të Kosovës betet antarësimi i sa më shumë intelektualve dhe shtresës tjetër në Partinë Demokratike të Kosovës, të cilët deri më tani kanë qenë të tërhequr dhe pas subjekt politik. Ne do të punojmë që të kemi zgjerim strukturës tonë, asisi largim së pastrim, dhe asni veçanërisht gjithë atyre njerëzve cilë meritorë, cilët 17 vite e kanë ngritur, e kanë zhvilluar, e kanë perfekcionuar Partia Demokratike të Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës është parti ende e vogël e cila ka kapacitete shumë të mëdha të absorboj njerëz, veçanërisht profileve caktuara intelektuale dhe morale, cilat sot po qëndrojnë vëmshëm për të them këtë anash, nuk po marrin përgjegjësi e politike, ata duhet të kenë vendin e tyre, të kenë zërin e tyre dhe të kenë vullen e punës tyre në ndryshimin e Kosovës. Kjo është ajo çka unë dëshiroj si kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, kjo është visioni i Partisë Demokratike të Kosovës, gjithë bashkarisht me përgjegjësi më të madhe, me respektim të shtetit ligjor, luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar, i hapëm perspektivë. Kryetari PDK-s, Kadri Veseli, tha se është krenar që ka që interesim të madhë kanë për t'i bashkangjitur Partisë Demokratike të Kosovës, ku do që ka shkuar a i, duke shtuar se partia që a ju dheq ka dhe një përgjegjësi. Ky obligim duhet të ndryshoj Kosovën, ky duhet jetë mesazhi për të gjithë qytetarë që dëshirojnë t'ua dërgojmë ne në shtëpitë e tyre. Kosova do të zhvillohet ekonomikisht dhe do t'a përmirësojmë ambientin e investimeve, ka theksuar Kadri Veseli. Zhvillimi ekonomik duhet tjetë prioritet përpësor edhe i koalicionit tonë qeveritarë cilë në kemi tani bashkarisht me partijinë e dy në Kosovë dhe Demokratike të Kosovës. Marveshja stabilizim asocimit, pranimi në UEFA, liberalizimi i vizave, janë momente shumë veçanta optimiste edhe përvec qytetarët e Republikës sonë në njërën që ne politikisht të shvizojmë këtë momentum mirë dhe të vazhdojmë impenime tona, kërshy qytetarëve tonë, i orientojmë drejt transformime të përqishme ekonomike. Kush mund të zhvilloj këtë vend ma mirë se një vetë? Kush i pengon investitorë të ujtë putën në Kosovë? Ne duhet të abëjmë gishtin në ato probleme, të i vetojmë ato probleme, mëjërën që Kosovën të transformojmë në një vend i cili ka klim të bërë leqme në rendë partë të të bërit biznis, për bizneset vendore, jetëson në politika tona, ekonomike, në këto biznise, mos t'ju ngritën taksat, t'ju lirohen nga taksat doganore, t'ju ullet tatimin fitim, mërën që të stimulohen që edhe prodhojnë bizneset tona vendore, për njëtën kohë edhe të punsojnë ma shumë, dhe njëtën kohë të rritet edhe volume, zjerohet ajo që quhet baza e taksa pagusme në Kosovë. Për të ardhër deri të nëzitja investitorëve cilët janë jashtë Kosovë në rëndë partë diaspora ju, e cila ka me mira biznise. Kështu Veseli një hetë kërkon forca të reja që të kyqen Partinë Demokratike të Kosovës për të krijuar ambient më të mirë për një të ardhme po kështu më të mirë.